ku përmenda sa të rëndësishme janë zgjedhjet, kur shikojmë këtë kontekst para zgjedhjeve, na krijohet një lloj dëshpërimi. Kur shikojmë këtë lloj polarizimi, po dhe përmbajtjen e disa deklaratave tek tuk. Po e nisme ndoshta me deklaratën e presidentit i cili mendon që zgjedhjet do jenë një referendum ku do zgjedhim midis lindjes dhe perëndimit. Zgjedhja e popullit shqiptar për të 30 këto vite ka qenë shumë e qartë dhe shumë e thënë me parula, me slogane, me sondaje dhe me ëndrrën e tyre që kanë zgjedhur perëndimin, bashkimin evropian, integrimin euroatlantik. Duke cilësuar mbështetësit e një force kryesore politike në vend si votues të ardhshëm potencial të lindjes, nuk mendoj se kjo është korrekte. Tek deklarata e ministres vëre duhet të sjellë në ndërmendje fjalën ai që ka pushtetin më të madh ka dhe përgjegjësinë më të madhe. Duke pasur pushtetin në dorë, përgjegjësia më e madhe është atij që performon dhe të kemi skenare në kokë që do të mund të dështojmë dhe të caktojmë që tani fajin është shumë e gabuar. Në deklaratën e miku tim Ralfit shikoj shumë pesimizm, ndoshta edhe pak dramatike. Unë do të shpresoja vërtet që mos ishte ai skenar, sepse po të jetë ai skenar, ajo është një goditje fatale për integrimin evropian. Nëse dita jonë e zgjedhjeve do të katandiset në një ditë të tillë, atëherë ajo është për mua do të jetë goditja fatale e kësaj aspirate. Nuk do flasim më fare për konferencën pasaj, nëse kjo ditë do jetë kaq problematike. Do ta kundërshtoja, unë e kuptoj ironinë e tij dhe kontradiktën që ka me ambasadorin britanik. Megjithatë, po ta studiosh këtë pak më në detaj, nuk është një kontradikt kaq e madhe, sepse Britania e Madhe ka shpenzuar dhe ka investuar vite të tëra shumë në reformat e Shqipërisë dhe mbështetja e saj për integrimin është dhe pasojë e këtij investimi shumë vjeçar dhe për shkak se ato kryen me Brexitin nuk mund ta hedhin në kosh gjithë të investim që kanë dhënë për reformat. Angazhuar në mënyrë specifike edhe gjatë vitit që kaloi për reformën zgjedhore. Po jo vetëm politikisht, po të thellohemi një minutë dhe nga ana financiare dhe me mbështetje për reformat. Kështu që sigurisht ata nuk do ta braktisin investimin e tyre për një rajon të qetë, të sigurt dhe të ankoruar në perëndim, sepse ato mbeten një aktor i perëndimit brenda apo jashtë BE-s. Apo mbështetja që marrin nga Norvegjia, apo edhe modele të tjera që nuk janë antare të Bashkimit Evropian, por sigurisht që janë tërësisht, plotësisht antare, nëse konsiderojmë vlerat që ato ndajnë me Bashkimin Evropian. Dhe për ta bërë edhe Turqia është një mbështetëse e integrimit të rajonit dhe të Shqipërisë në BE, atëherë s'ka mundësi mos të jetë Britania. Duke mirë kuptuar të Bashkuarat Amerikës, duke mirë kuptuar ironinë e Brexitit me rajonin, kështu që për të vendosur përsëri zgjedhjet në këtë piedestal, ajo që do duhet që gjithë aktorët politikë është vërtet mos ta konceptojnë të si lojën tjetër të radhës elektorale, sepse ajo që është në mes është shumë delikate. Vërtet Bashkimi Evropian nuk është në momentin e tij më të mirë të zgjerimit. Nuk është çështje humoresh, por ne e dim që ka një skepticizëm shumë të madh ndaj zgjerimit. Por çfarë na takon ne të bëjmë në këtë rast, ku kushtet janë kaq të vështira? Të tregojmë më të mirën e vetes. Duhet të dyfishojmë përpjekjet dhe për shembull mund ta ilustrojmë, është bërë gjithçka. Jo, nuk është bërë gjithçka, sepse mund të marrim një çështje shumë të vogël aty te Eolisa, që është ligji medias për shembull, i cili është ende në një pikë pyetje shumë të madhe, që është gjëja ndoshta më e thjeshtë për të zgjidhur nga ato kushte. Është vërtet gjëja më e thjeshtë. Më thjesht se sa plotësimi i gjykatave sigurisht për ta zgjidhur këtë, sepse ka pas opinione shumë të qarta se si duhet veprohet. Kështu që për atë ajo kush nuk është përmbushur, dhe nuk është e vështirë për të përmbushur. Do të marrim edhe komentin e Gledisit, Gledis lidhur me këtë që po diskutojmë në studio, raportin me zgjedhjet, por dhe deklaratat të jetë polemizuese të palëve politike në vend. Sa ndikojnë ato tek një vlerësim për procesin e zgjedhjeve? Për fat keq, në Shqipëri gjithmonë fushatë elektorale fillon muaj për para se ç'është e parashikuar zyrtarisht në kodin zgjedhor. Dhe ne kemi disa muaj tashmë që gjithë deklaratat e faktorve politik dhe institucional më të rëndësishëm në vënd bëhen në funksion të kësaj fushate. Dhe është dhe periudha me keqe zakonisht për procesin e integrimit evropian, sepse ka shumë pak angazhim apo ka shumë pak ecje përpara në proces. Dhe do të shpresoja që përveç se kësaj periudhe që mendoj që është e djegur sa i takon ecjes përpara, do shpresoja që dhe periudha mbas të ishte sa më e shkurtër, mos ketë
paqartësira në bas rezultatit dhe në formimin e qeverisë apo dhe parlamentit, sepse do të përkthejë ndryshe në një vit të tërë të humbur për gjithë procesin e integrimit europian. Alba e përmendi që nuk jemi, Europa nuk është momentin më të mirë të zgjerimit, po mund të jemi edhe përpara alternativës që nuk do jetë ndonjëherë më mirë se kaq, që do thotë që ne do duhet të bëjmë shumë më tepër se çka kanë bërë dhe vendet e tjera për të arritur atë objektiv. Dhe është një objektiv kombëtar, jemi të gjithë dakord për këtë objektiv, nuk ka alternativë tjetër, nuk ka dhe zgjedhje tjetër për në drejtim të lindjes. Absolutisht, shqiptarët e kanë treguar gjithmonë, jo vetëm brenda Shqipërisë, por po të shohim edhe në Kosovë apo në Maqedoni, në Maltë, orientimi i gjithë popullsisë shqiptare gjithmonë pro-europiane. Prandaj është shumë e rëndësishme që kjo energji të kanalizohet sa më shpejt në drejtim të reformave dhe të procesit, duke ditur që gjërat nuk do jenë më të lehta. Në rast se ne do thoshim që jemi në kushtet kur ra perdja hekur, kur kishim këtë pozitivitet nga gjithë vendet e Europës perëndimore për t'i pranuar vendet që edhe nëse nuk ishin sa ç'duhet gati, atëherë ne po gënjejmë veten. Rruga do të jetë gjithnjë më e vështirë, gjithnjë më shumë kushte do ketë, sepse ky është konteksti i ri europian. Nuk do të thotë se po na trajtojnë më keq se të tjerët, por jemi përpara të tilla realiteteve. Nuk ka ndodhur më në proceset e mëparshme që procesit kushtzohej nga zgjedhje politike, zgjedhje të brendshme brenda vendeve anëtare. Por tashti është, dhe për fat keq ne shpesh jemi dhe pjesë e debateve të brendshme politike dhe shpesh jo në një vështrim pozitiv. Prandaj do duhet shumë tepër ne të prodhojmë reforma në drejtim procesit integrimit evropian dhe gjithnjë më pak të përdorim këtë për luftë brendshme politike.